Fermeret e zonës së Përmetit, tashmë me hapjen e inkubatorit të parë të produkteve tipike shqiptare, do të kenë një hapësirë të përbashkët për të prodhuar produktet me metoda tradicionale, të certifikuara dhe mbi të gjitha garanci për aksesin në treg. Ky inkubator me dy linje prodhimi është një investim i mbështetur në 70% të vlerës nga skemat kombëtare të mbështetjes në bujqësi për vitin 2018, ndërsa pjesa tjetër nga Agjencia Italiane e Bashkëpunimit për Zhvillim. I pranishëm në hapjen e inkubatorit në Përmet, ministri Niko Peleshi tha se ky investim do t'i shërbejë më tej njohjes së produkteve karakteristike të zonës, duke ofruar cilësi dhe garanci për konsumatorin. Shtimi të ardhurave në banorët e zonave rurale, për fermerët tanë, për anvisat e zonat mrekullueshme të Shqipërisë, është e vetmja mënyrë për të ruajtur këto hapësira natyrore, këto potenciale natyrore, për t'i ruajtur dhe shfrytzuar si potencialet jashtëzakonshme edhe ekonomike, jo vetëm natyrore. Ky inkubator i jep mundësinë jo vetëm prodhuesve të konsolituar, që sot kanë një etiketë, janë të regjistruar, por edhe atyre që janë artizanal. Ministri Niko Peleshi u shpreh se ky model investimi do të përhapet në të gjithë Shqipërinë në mënyrë që prodhimet tipike shqiptare të kenë cilësi dhe treg të sigurt.